Gjithmonë kam qenë, jam dhe do t'jem kundër zimit dhe marrës pushtetit me dhunë. Nuk e përdor farën. Edhe në ditet më të rënda, Spartaku kemi qenë shumë herë bashkë, unë besoj tek forca e ndryshimit paqësor. Dhe ka 25 vjetë që këte filozofi ndjek. Shë që unë them, nuk them unë me erdzu me dhunë. Unë e para thash, humbja numrave, e dyta thash vetë kryeministri mund të ngrihet në lartësinë e zgjidhjeve të mira, sepse reflekton për një histori dhe për t'jap një shembull. Unë e di shumë mirë atë që thuti ku ndodh kanabizimi etj. Herë kjo s'ndodh kërkund, në asnjë vend Evropës. Me datën 8 tetor, në Shqipëri, qeveria Shqipërisë, për një javë rresht, ka bërë një paratë të madhe, ku ka reklamuar asgjësimin e 99.98% kanabisit në Shqipëri. Është fakt. Kanë gënyr baton. Në që se ka ndërgjegje qytetare, politike, që pajtohet në këte gënjeshtër të stërmave, unë nuk bëj pjesë aty. Kanë gënyr shqiptare. I kanë gënyr për propagandë. Faktet kanë treguar që jo 98.98% është asgjësuar. Dhe 0.2% ka shpëtu. E kundërta, 0.2% është asgjësu dhe 99.98% është vjel, është korë, është përpunu, është magazinu, po tregtohet, po kapet, po tregtohet. Më falë, cilë është qëndrimi që do të majë media, po themun, ose opinioni publik për balë një kryeministri që ka botë vetën një gënjeshtër kaq të madhe? Kaq të madhe, me është zgjedhje. Nuk është, edhe po ta kenë mashtru, sa i mirë ta iri me tjetën, është zgjedhje. Po e tha një erdhë. Jo, se këte se kam thënë. Po mërë e minutë. Po pritë me kam barur adhën. Te se kam thënë. Sepse unë du të caksoj, unë kam një arsye që, unë herë të dishi gjë që s'kam asë një problem klub me Edi Ramës. Nëse s'ka rëndësi, po se personalizojmë. Po s'u është prioritet. S'ka lidhe kjo fare, ne po flasim për parë. Problemi është që qëfar do t'i ofrohet këti vendi. Tu është gjithë historie. Qëfar do ndohë me këte vend? Ky vend do vazhdoj të më thënë të piqet për sërinë të njëtë njështë. Po, atë që thotë Batoni, thotë, bëjni, ndërgjëqësoni njerëzit që shkojnë të votojnë për të ndruar rjetët. Jo, nuk ka nësi. Folja e njerëzit. Jo, vetëm se kom. Batoni shtroj pytjen që, ore, këto gjëra kanë egzistuar dhe për parë, po kanë egzistuar. Kanë përdorë partitë politike Shqipëri dhe bandat dhe kriminalitet dhe korupcionit. Avokatina bandave dhe atë tjetët, tani, pa. Problemi është që për herë të parë, Baton, në Shqipëri dhe këtë duhet e pranojmë, ne kemi nivele kaq larta dhe banditët dhe kriminalitet. Pra i kemi në vendimarrje, i kemi në administrim të pushtetit, i kemi në administrim parasë publike, i kemi në ligjvënje. Do më thënë dresa në absurde tila që ata që i kap ligjit dekriminalizimit, votojnë ligjit për dekriminalizimit. Ajo që se ti, që populli, dhe le voton, qatë ju themi në 500.000 apo 1 milion socialistëve të arni që e duan e diramë. Unë, pa dashu të bëjkrasime, kam digjuar këtë këshu dalin dhe spin doktorët e Putinit, Erdoganit, Gruevskit, të nërë, këtë e voton popullë, që lidhe ka, unë e dim si e voton popullë, baton. Sepse unë nuk jam kundër e diramës si individ, jam kundër e diramës si model, se që kur ka qenë kryetar bashkije, me lejet publike i ka shëndruar, lejet e ndërtime i ka shëndruar në mbështetje politike. Në 2003-shin, a i që thot lëre-lëre, në 2003-shin, a i që thot lëre-lëre, ka dalë dhe ka pranuar që krimi ka ndikim në rezultatin e zgjedhjeve, që Edi Rama përdori të fort dhe kriminel për të mbushur kutit e votimit, që përdori gjithë mafjan e ndërtimit për të futë politikisht. Për ertë parë, grupi një partijet të majtë, Partijë Socialiste e ka mbushur vetëm e biznesmen. Unë i rëzove, 70% e biznesmenve që janë klientë, të Edi Ramës janë pjesë e grupi parlamentarë, partijës, viti baton, nuk të shqetson fakti i situatës medjave. Këtë njëti njëri, kundër modelit cilit kemi qënë gjithë kundër në, që ka hyrë një sorin e Shqipëris që ka mbyllur një emision për 3 muaj se i dhajle e ndërtimi, kupton? Në të një iceberg me Tiranës, i ra emisioni 3 muaj i dhajle e ndërtimi të mbyllur. Po flasim dhe në tjerë së të marojë rrallës. Po flasim për njëri që sotë shkruaj minister që ka dhenë prona publike gjdo media për të mbyllur gojën.
Po flasi për njëri që jep dhe sot në ndërtimin dhe kioska për mbyllur gojën. Qofse kjo ju shqetëson si mungesë demokracie, jam dakord, por qofse avokati thot kanë ardhur amerikanët, po zbarkojnë alatët. Do heqim këtë, do vëmë atë. Kam thënë që varen të problem të vazhdojnë të flasë të lutem. To janë prava, unë jetoj këtu dhe këtu duhet të kemë demokracia, sepse demokracia, mungesa demokracisë prodhon destabilitet. Nuk është stabilitet pa demokracisë si. Mungesa demokracisë son destabilitet dhe partia demokratike, nëse të rriqet të radhë, në emër të stabilitetit për mua ka bërë kompromis shumë madhe demokracinë. Ngjela, ore, nuk do të riket partia demokratike, nuk do njeri që të riket. Të rinë qadër, zgjede do ketë, ka marrë fond, ka precedent, së në latë të flasim, ju rrëtëm dhe njëherë. Nuk Shqipëria duhet të eci me konsciencën shtetërore, jo me konsciencën e njeriu të zakonshëm. Pra, do eci me konsciencën shtetërore. Konsciencëa shtetërore nuk i bën dot Ramës asnjë gjë. Po ti bënde konsciencëa shtetërore, dhe më thënë ligji, isha unë i pari, që dhe gaj këtë i qafën. Pra problemi është, a i ka votat në parlament, dhe nuk është ashtu si që thanë këta, sepse nuk kanë vajtur për PDU-ja e shpëtimi Drizit atje për Lokma, janë kënjeshtra, i ka pranuar problemin qamë. Është i vetëmi kryeministër Asen Veroxha nuk pati do të kurajon, që ishte i pavaru, që s'pyste pras njeri të prekte problemin qamë. Dakor, jemi deri këtu. Dhe ajo është kompromisi që kanë bërë ata dy. Dhe bravo i qoftë që kanë bërë ata, se është problem kombëtar. Pra, çështja është që nuk është ashtu si mendoni ju. Ka një bot shqiptare në Ballkan, e cila sot është e preferuar e perëndimit. Dhe ky është kryeminist shqiptar. Po duash